que ao clique no postete, nuk është një oligarqi, nuk është një kleptokraci, por kjo mirëfiltas është një banditokraci. Unë akuzoj si kreun e banditokracis krye banditin e Dirama. Ka një vla, vlau i ti quhet Olsi Rama. Kam me data, me fotografi, me çdo gjë. Daljet jashtë vendi të Olsi Ramës. Po me çfarë thoni ju? Me çfarë thoni ju? Me makinën e kreu të grupit të kokainës. A mund të pyesim pak qytetar shqiptar? Kjo makinë është gjetur nga prokuroria e shtetit si një makinë e përshtatur me vende të fshehta për transportin e kokainës. Edi Rama është kreu i bandave. A ka kryeministër në Europë sot që e ka të mbushur celularin me mesazhe të Balilit, me mesazhe të Dritandajtit, me mesazhe të Lul Berishës, madje edhe duke u krye punë atyne, madje edhe duke u zotue, që s'ta këmë bërur këtë pengesë atë pengesë. A e shifë gjatë gjyqin që ati qyetarit të ndershëm që po tunë Shqiprin me dëshmit e ti, Ylvi Beqës, a e shifë që është antipodi këti që s'ka asë gjatë përbash me këtë këtu. Tani u mësoni nga unë. Në ta ferë është i përzirë direkt e Dirama, por kësaj here nuk është i përzirë me Shulazin, por është i përzirë fiks me dabullët me hakmarin për drejtësi si përfaqësues legal të hakmarin për drejtësi në Shqipëri. Edhe ku e tjarta që e ndërësën gazetën e ty kundër kryetarit partisë, e paraqet kryetarin e partisë si prostitut vetëm se të kundër vjet për presidente. Turp, djej thaj që nuk mund të bësh ti presidente se ti diun, se ja din të gjithë, që djemë ti ka antar kryesor të hakmarjes për drejtësi, e di dhe ti gramos, i di dhe ti që janë, po, djemë ti ka, dhe tani sot ata e marrën nxjerrin atë në gazetë, shifni gazetën, hapin gazetën, duke i quajtur prostitut. Arta ke bërë gabimin më të madh që ke përdorë atë terme, ja ta them unë ty, ke bërë gabim fatal, po marrim pak trafikantin tjetër, ministri i ngarkuar për politikat, e rendit sigurisë dhe luftës kundër krimit, është shtyllë kryesore e krimit në vend. E akuzoj dy ministra tjerë të koalicionit, e kam akuzuar, kemi akuzuar me qina herë këtu, e kanë akuzuar mediat, dhe në vend se të skuqet del dhe bën rrugaçin këtu, ky ministër është i vetmi kriminel me pushtet të lartë, që ka skafi, ekzistojnë dokumentat të cilën me noter, java Habilajve. Ekzistojnë denoncimet se Habilajt janë bashkëpunëtorët me të ngushtë në trafik të Skobarit. Për çdo shqiptar pavarësisht gabimit partijake, që bje d'akord se kemi të bëjmë një bandë, të bashkohemi me guximin tonë, të tregojmë vendin që këta meritojnë.